Ani administrimi i rezultatit në futboll njihet si gjë e thjeshtë, dhe sidomos për ekipet e mëdha, por pozicioni i ndeshjes është një niveli shumë shkallë vështirësie shumë të madhe. Pra jemi në gjysmë finale, tani Spanja nuk ka çfarë të presim më dhe minutat e fundit të ndeshjes. Pra ti që s'ke më çfarë të humbasësh, do të derdhësh gjithë energjitë të tua, do shpenzosh çdo gjë që ke. Çfarë ke ti brenda kapacitetit të gjitha? Dhe beso dhe trajneri do vjen lëvizje, do bën ndryshimet e radhës, do t'i japi mundësi lojtarëve që janë më të freskët, do fusi forca më shumë në sulm. Por nga ana tjetër, eksperjenca e Italisë në administrimin e ndeshjes është shumë e madhe. Dhe besoj që këtu edhe një herë u kthye historisë së futbollit saj. Pra luajti në sulm të vazhdueshëm për 4 ndeshje, 5 ndeshje me radhë, dhe në momentin më deciziv, kur i duhet të interpretojnë ndeshjen plotësisht, kthehet në mbrojtje dhe shfryzon kundërsulmin.